Atëku shpirti pushon nga bukurit naturore që kryoj Zoti në këtë krahin shekuj me parë. Alpër shqiptare, burimet, lumejt, përrejt, e gjithë kjo, plavën dhe gucin, bëndë duke e cine parajs në tokë. Kjo bukuri për adhore ishte lakmuar nga gjithë kush me shekuj të tërë. Gjë që bëri që këto troje shqiptare të jenë të banuara nga një numëri vogël nga vetë ata, për shkak të migrimit dhe asimilimit. Në zemër të Alpëve, me bukuri mahnitëse, me karakteristika lokale të veçanta, ruhet fshati i Vuthajve, me i banuarin nga shqiptarët. Këtu mund të shihen bjeshket livadore të mrekullueshme, me lugina që bashkojnë këto treva, nga liçeni i Shtarës deri tek burimi i Alipashës dhe në vazhdim deri tek liçeni i Plavës, lugina e Valbonës dhe ajo e Ceremit. Të ditha janë burimet dhe rjedhat ujore në liçenet e bukura në majet me të larta, por prej tyre do të veçonin për bukurinë e tyre magjike synin e Skavkacit, burimin e Valbonës, burimet e Alipashgucis, ujvaren Gela në këtunin e Epërm, ujvaren Cerem dhe Valbon, lumen që përshkojnë këto krahina e shumë burime të tjera.
E gjithë hapësira vuthiane lidhet edhe përban një pjesë kompakte me malje të larta, pyeshe kudhore, bimësit e shumë dhojshme. Këtu jena të syni, burimi maj pasën, maj bukur i Alpeve Shqiptare, gjinët e mvungtaj, fatkeqësisht kjo është një bukurie pa parë, cilën nuk e kena shfrytzuar, mendoj të investimet e bashkëvendasve tanë, të cilët janë larguar pa vullnetin e tyre nëpër shtetet ndryshme të Evropës, së veçanti për te Atlantikut në Amerikë. Me mjetet të cilat i kanë fituar me mund dëmenies, kërkesa jonë është që ti investojnë këto treva, që ti valorizojnë dhe bëhet mundësia e vetme se mos të shpërgullin më kjo popullat. Fatkesisht, këto bukuri natyrore pushtuesit nuk na kanë lënë me shfrytzuar si duhet, nuk kena mujt asnjëherë me realizuar planet dhe projektet tona, llogarisht se në bashkëpunim me diasporën dhe me dy qeveritë shqiptare në Kosovë dhe në Shqipni, se këto projekte të ecin më përpara dhe të shfrytëzohen me të mirë të popullit shqiptar, duke jo mundësuar turistëve të ndryshëm nga vizat e ndryshme të botës që të vizitojnë. Pak më përpara ishim edhe te ujvara e Gerlës, në cila është një pasuri e veçantë të natyrës, në ka falë nëna natyrë, po ashtu edhe ajo është e pa shfrytëzuar, kemë kanjonin e Gerlës dhe këto të rrethëkuara me vargë mallet shqiptare rreth, duke u nisur nga liceni i shkollës deri mbi pejë. Edhe këtë vit, sikur vite të tjera, vazhdojmë të organizojmë turbimin tradicional popullor me se vinin alë për shqiptare, dhe kemë ftesë të veçantë, në veçanti për ju televizionin e Bojinit, i cili amundson shikuesve nga gjitha anët në barë hapësirës shqiptare të shikojnë këtë program, të marrin pjesë në këtë organizim, të cilin vite me radhë me shumë vështirësi e organizojmë në Vunthaj. Po ashtu për këtë vit kemi planifikuar të bëjmë një manifestim pak më zonuar, i cili do të zgjatet në datën 29/30 dhe 31 korrekt, do të jetë festival e emrin do të ketë konga shqiptare në bashkon. Ju ftojmë të vini, të përcjellni dhe të t'ja mundsoni shqiptarëve të cilët s'kan mundësi të marrin këto treva me i pa nëpërmes ekranit juaj këto organizime dhe këto bukuri të rralla natyrore. Sa për demantim të disa dhënave të shumë shkencëtarëve me orientime antishqiptare që në këtë vend nuk mund të jetohet, duhet ju cekë se në fillim të vitit 1900 vetëm në Vunthaj jetonin mbi 3800 banorë, të cilët krahasoheshin me banorët e atëhershëm të Podgoricës, e cila kishte 4000 banorë, Berana e cila ka sot 50000 banorë, atëherë i kishte 2500 më pak se Vunthaj. Në ato kohë na shumë të vështira këtu jetohej, gjallërohej. Nërsa bas pushtimit malazez, serb, jugoslav, në Jugoslavinë e vjetër, popullësia vetë fish ka ra në këtë vend. Do në thonë është edhe një argument ma shumë, cilin regjistrim statistikore ka bo doktor Jovan Cvec nga Beogradi në vitin 1908. Kur jem të doktor Jovan Cvec, duhet cek se këtë në Alpeve Shqiptare janë ndroj emni dhe jaciti bjeshtë në emni në prashtyjë se shumë pushtuës vishin me ushtri u këtheshin po kryje. Kjo ishte e dhana e ti e të mërshme për fatë kësë sëtë dhe shqiptarë këtyne maleve ja përdorin këtë emën, vjeshtë e nemuna ose prokletie. Këto janë të nemuna për armiste popullit shqiptarë, ndërsa për një shqiptarët janë alpër shqiptare, vjeshtë e bekuame. Këmë shohë vendlindjen në vitin 1984, naturisht si edhe shumica e tjerve, pa vullnetin tim. Jetojnë Amerikë tash 32 vite, këmë bo një kapital, këmë pasë një fi është përmirësua situata në Malzi, këmë arë me investua në vendlindjen timet bukur e dashur, këmë dërtuë, jam në ndërtimën si për të një hoteli në bishkën tonë, qëjtë Europajan. Naturisht se këto bukuri, tralla që nuk i këmë pa kur këmë botë. Të kanë të rreqë mua jo si pjestari kësaj toke, por i shohë edhe shumë turistat në këtë të në antë. Kisha baftes që edhe bashkëvendas dhe mi, edhe tjerë që kanë mundësi të vinë e të investojnë, të amkambin vendintjen tonë. Vuthiana dëshmojnë me së miri për preardhin e tyre, ku pranohet nga të gjithë se janë kelmandës, por për fatë keqë jo se janë edhe popull autokton, edhe pse një gjatë të tjilë,
Të dhënat historike dëshmojnë se këto treva kanë qenë të banuara qysh në lartësi nga fisi I lirë shqiptar. Jo para shumë kohësh në Vutha ju hap edhe muzeu etnografik për të ruajtur nga zhdukja vlerat e mirëfillta autoktone, që pasuria kombëtare tani tutje mos të mbes në mëshirën e fatit, por të jetë ruajtur dhe mirëmbajtur. Ramok Çelaj do të kujdeset për këtë muze që e hapi në njërin prej anekseve të kudhës qindraveçare të familjes Çelaj. Po një Ramok Çelaj e komendë, nga fshati Vuthaj, banor autokton. I linë dhe më ka plak në këtu. Edhe ideja ime ka lindë për me mbledhë këto gjanat vjetra të I pa shpërnguljen, se e prejetova, se tash po I thonë tranzicion. Tranzicion jo, po shpërngulje e dhimshme. Të I pa shpijat vjetra, të I pa të u ranua, të u shkatru këto, të u kalbe, të u... Edhe më linë ideja me mbledhë të dhe të shpijës tonë, këtu si kem familje madhe, po edhe ne për shpia të në fshatë në vëmë, edhe ma gjanë. Edhe, po ta dëshirin t'i ruaj, pa këto gjanë, atë shojnë brezat që vinë, me shka kemë jetues, me shka e namartë, po artane, si ka. Mjetet si kam pas të punë, se tjetë, se sa të s'ka pas teknologi, e zhvillim me teknikë, po ma ato mjetë rëthanore, me drume, me gure, me ma vonë, me hekure, me... Kështu si e kam edhe veti në stazi dashni për këto gjanë ati vjetra. Sari shë ato më kujtojnë, I jetën I kaluve më kujtojnë. Mua besoj se edhe njerëzve tash, kryesisht mërgjimtarve, po edhe këti brezit tri, si janë da prej kësa jetës kaluve të vjetër, e kanë mërin të jetë e ri, me pa, mos me arru se si janë jetuve, me qka punu, si janë pregadit buke, si janë thurë gardhe, si janë ban këto, si janë jetu e jeta, në kushtet kaluve, në kushtet shtira, besa, dhe shumë. Edhe ideja ime ka një dhe me I rujtë. Kam gjithë sa, kam mujtë, kam gjithë prapë ku t'i gjenjë me gjithë se I kanë marrë dhe për para. I kanë gjithë njërëzit para, me rejë unë e mi fundi si më gjithë këto. E një një akumë qitë muzeot në grafikë I vungësajve se... I vungësajve lokalë tu. Po sa më lokalë, ma vungësa që janë krahinë e madhe. Besoj se e kom plëcuë I shprastin. I shprastin e kom plëcuë me këtë muzeum. I vogël, modest, po me rëndësi të madhe.
Edhe pse ende shqiptarët në këtë troje përballen dhe luftojnë fort për të ruajtur gjuhën edhe identitetin e tyre kombëtar, gjithashtu edhe me kushtet të vështira ekonomike, por kanë gata të rinë që bëjnë thirrje për mos përmbullje dhe kthim të bashkëvendësve në atë vend. Tum klarën kusi, kemë një rini shumë të mirë, kemë një rini të pasër shqiptarët, e lusë sa ma shumë rini shqiptarët që të punojnë, të ecin për para, të kryojnë shkolla, mos shkojnë në Amerikë, mos shkojnë në shtetet bashkuara, mos largohen nga plaga nga Rusia. Plaga nga Rusia ka punë, mund të punohet, mund të jetohet. Plaga së Rusisë po i hapet fryma, po hapen rrugët, hapet infrastruktura dhe mund të jetohet. Mund të jetohet, mund të punohet. Unë jam i ri, punoj, kam qenë në Amerikë 2 herë, kam punuar, por po pet prapë se prapë jam këtu në plagë në kushinjë, kam biznisin tim privat, punoj, angazhohem dhe mund t'ja dojtë, mund t'esh me jetua këtu. I përshëndes gjithë rinin, i përshëndes gjithë shqiptar plagë në kushinjë, i përshëndes edhe ju atje në tozë në malësi, falenderoj televizionin Bojnë dhe përkshalu televizionin Bojnë që të hapë në televizion këtu në plagë në kushinjë, t'i hapë rojtë edhe këni kanat që të ruhet gjuha Shqipe, të ruhet kultura Shqipe, dhe aktiviteti shqiptar, bëjmë përpjekje dhe sa ma shumë të ruim traditën tonë. Por kjo nuk është gjitha. Do vazhdojmë të eksplorojmë këtë bukurinë natyrore që sjellë lugina e plavës dhe guxisë, aty ku krijuat oka, qiedhi, diedhi, bjeshket, lumenjt, gjelbërimi dhe ajri freskët.